Mirë mrama, djema. Mirë mrama. Sonte, djema, jemi në Sllatinë. Sot video ka me qenë shumë interesant se kena me bo bushcraft, do me thonë, kena me maru shelterin vet. Nuk kena me temë, dur. E kena veç sleeping bagat, do qebe që aty sa me na me mbulu vetën për rreth, edhe do tarpa. Tarpa? Fal shqip. Cerab. Që tash për morëm një herë të veni ku po dojna me ndreq shelterin, edhe shijoni këtë video se ka me qenë tepër e mirë. Edhe shijoni Arditin, se është shumë i bukur. Shijoni Arditin. Që kjo, djema, është veni ku po dojna me ndreq shelterin. Po hapësinë tepër të madhe, i kena qëto pemë suportuese që mujna me e lidh drunat nëpërmjet tyne. Ardit, ça po do këtë veni? Perfekt. Ideja është që me përdor qëtë pemën qëtu, edhe qatë pemën që atje që me i pas drunat nëpërmjet tyne, edhe jera mos me na rrok, edhe pse kogja e ka nalë, dhe me thonë, qëto pemë që janë, në rrethin pa tepër, tepër frymë, e shto jena ma sigur për frymës. Me njëherë mas së jone e kemi lumin e Lepencit, vend fenomenal, në mëngjes kena provu me zonë e peshka në esen, e kemi udisën me veti, kështu që s'pe marrë kohë ma shumë, shijoni videon, shpresoj që ju pëlqen. Po tash ti ndesh ka kom, ndesh ka kry, ti varet që çdo me flejt ti. Unë menoj që kom do të me shku çknena, çto është zjarmi, që çto është zjarmi, so ku jeti është krye, bashkë ku jeti. Edhe tani tash drut vinë qështo birë. E qëtë këta për mi, atë farë sene, qështo, edhe këta i qëtë qështo, bom, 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 edhe aj. A po kupton? Okej. A nera s'ki punë, këti ku gjo për mas. Bashkë ku gjo e s'ki punë. Mujna me qitë për shembull një qebe qështo onash, për mas, ose një tarp, ose mujna me qitë drut, vërt, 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 E vërt. kena ato të shiu të komorën e qesë. A e kuptu të gjithë së bashku? Po. Hajde. Po të qenë. Ante, po jo bëdo, nëse mu së më prek të tyje, Oh my God. Ama kështu është ma mirë. Po shumë naltë është. Të del kështu si hard i bie. Je, mësë është shumë. Qështu është, kështu drejt. Qëto, djema, është shelteri për momentin, gati e në fund. Pa me veç me blloku edhe qëtë pjesë. A ditë është të dhe zjarmin se të gjejnë ato. Po të është të i bu do dru për zjarr. Edhe tepër, tepër mirë është të na hec. Edhe kemi kry këgja shpejt, dhe me thonë, këtë që kjo u bo më 2 ore. Falë Arditit dhe Fotit. Se më kumë kqyrë ma shumë, po Na, si pjesëmarrja. me në si pjesëmarrja. Ky ka qenë për suport emocional. Suport emocional. Ok, emotiv. Tash ne mundi me kqyr Arditin që dhe zjarmin. Qëre birë, për darkë, mundësit janë patate, apo kje? Ha? Po s'ka. Patate. Keni blej. Patate hamburgera. Po qysh? Po dhe? Shka pas speca, ase, ase. Ata kina për mëngjes. A kina po më. Kina me bo, kina me bo. Mëngjes kina me bo omlet me suxhuk edhe vishle. Edhe speca të përgjitura. Për sa vetë do me gatu ju vese. Po më ne. Që të bjes për sa veta, po tre. A për tre? Po dhe. Kështë për një avoj. Edhe sonte po vazhdojna me buk. E bojna, ka një burger be, bojna. E, Sa kula që ka marrë për farë zibidia? Po buk sa duhet. A dhe, marrë me ndesh një hona që aty. Musu muna me mu. Mos e bo buk e gjatë, Po, po, po. Këtë video e kemi sponsor prej Throne Sport Kosova, ku kemi gjykimin e çajit, një fertere të vogël edhe një tenxhere që janë set. E kemi këta që mujna me zi ujin edhe me bo është shumë është sensacionale. E kemi me zi ujin me bo kafe, naj gjellë, naj sen, vogël, po rajë se s'unë e ban gjellën, nejse. Edhe kemi që tavolin që montohet, që montohet, montohet, lehtë, shpejt dhe mirë. Shko bani follow në Instagram Transport Kosova. Kemi edhe një flintnak që na i ka dhonë, po pas ka hup dikon. Edhe izmi zjarmin. Nuk na vin as shkrepës, as kurgjo, nëse veç lagën shkrepës ose të diçka e kemi këta për dërim, ku unë e adhuroj me dhe zjarmin me këtë sen. Faleminderit shumë Transportit për këtë mbështetje që na ka dhënë. Ju lutna që mëni me shku, me bon follow në Instagram, like, bani gjithashtu edhe neve, like, subscribe, share, mos harroni, je mos i ku kena nevojë për si sen, se marun ka e nonë. Hajde, Prej, si, në emocionale. se pas ta bo tavolinën i bresë, kështu kena me Të fshi shumë shpejt, si specialist. Nuk e gjithë të ploni. Okej, vazhdojmë se kena shumë për të bërë. U thera. E qysh e doj? Ti ma tere, unë ta tera. Ah. Se janë shumë të vogla për të... Ja, Roberto taksi shumë mirë. Janë shumë të vogla, fat për të... Si janë më të vogla. Shumë të vogla. Rullu po të moja, shkoj të vull. Më fata po të marrë. Oj ljo, oj ljo, kit. Ku janë jalapenos me gjojnë? A, që e gjitha. Se që kam zhine më në qu. Për ma, E kemi me nu me herë, o jo me donë që së edhe. Me kënoq që. Po më kejtë më knaq. Se seriozisht kënoqet mirë, ja. Oj, kopa plot. Si kam punë mirë me qëtë qila. Oh, loga. Sa vo prap. Hajde bje. E këthejna mosh tash. E në që shpirti. Ti ke. Ama do të të E bi s'muj. Po vete dy çau. A bi se keq o punë, a bi. Për me kia? E do të më disë Do ka. Ku e ki? Sot një salsa të pult. Ma dhe i biri. Ja bi s'po muj me qitë të sa po kompetimi. Ball, ball, kam ball. ka kullën, unë. Kam ka kullën. Në qejse. Sa që jam, Jo, që ha buk. E bi se ma keq të mbërgjer, më shumë hallë. Ditch. Ko, ko. Ka, ka. Qa? Kjo nuk është e drejtë. Kjo nuk është e drejtë. Me që më të zonë duke lip mangulje. Shikon e qati se mëro speci, jo po kasnaveci. Një bof mirë djema. Ju bëf mirë nëse një tongër buk kur jeni të këshysh video, se zakonisht të një këshysh video tongër buk. Edhe na bëftë edhe neve mirë, Na bof mirë. edhe proni jalapeno. Edhe i lumë shëndurët atina që ka marru këtë. Amen. Amen. Gjima. E na shu në urgjencë. Në bo dru. Me Po bo që- arditi dru dhe fati, si Po. gjithë. Zgjamt. Edhe para mene kush na ka shqu, na ka shtimi që të dru, është Altini, si gjithë. Po, që ta është ora 10 e gjysmë. Edhe ai? Duket 11. Si gjithë, zma Edhe sen. na duhet bile që ta pësimin e krevetit. Me pos manja. Ha, vat, Që për mime, shiko. një për një. Oh, Hajde Olivi. unë jesh sa. Ndru kena bo sot me ko qefi. Mos qet një herë. Moje. Që ta të voglit për qesë. Edhe du më djeg, du më djeg. Opa! Kur fryke era ma herë di ma, shkoj ke kjo pjesa e tavonit, herë në djathë, herë të majtë, herë në djathë, herë të majtë. Ku janë djemat? Djemat që ku janë djemat. Po rryme më bire konë të bo. A më shash zjarë me atë nëzej, shumë rana. A di po nëzet të faq tash? Pa higone e kam, Kishe, na. marë muti. Ja, shumë mirë, ja. Seriozisht e Valloj, kam. po birë. Na, ju kisha pu në dy faqe. Po bjun jam besoj. Vishim shele bje. Guys, harrova mi kallzu që unë jam vrau pak. U vra pa karditi. Ndjema, menoni në herë, a letë, më zbëzhurëm. Vesh pak. A menoni ju në herë me butë si sene me shoqni, edhe pse nashta shumica për juve i kam bu, Ju, ju, si kam bo. por në qoftë se se keni bu, Bëne. Nëse bëne. direkt. Do me thonë mos pritni, nuk shkojnë shumë pore. S'po rrej. Shkojnë pak pore, po s'ki qa me vorë, knaqësi do me thonë, knaqesh me shoqni. Ja vlen. Që na, na po dojna me, me, me bo sa ma, që me thonë, po blejna sene ose po bojna ushqime të reja çdo herë, që me bo sa ma atraktive edhe për juve, apo din, po ju mundi mos me, mos me harxhu që ka shumë, mundi me marr pak e, ushqim ose pak diçka dhe me, po edhe me sene të shtëpisë mundesh me, me vazhdu me kalu natën. Po. Na veç po dojna me bo sa ma funny për juve që kur tulni me këshyr 20 minuta, 30 minuta sa e bojna videon, me pos qa me këshyr, ose me po, me po sene të reja çdo herë. Jo çdo herë më konë e njëjtë. Dhe kjo është qëllimi ju, me bo sa ma mirë për juve. Si po mundohen. Tash që ajo pëlqen ajo, ajo është e juve, ja mbetet. Seriozisht djema po mundohem me qitë video sa ma shumë, po nuk po mund. Unë s'po muj. As Arditi, as Unë s'po muj. as Foti. Unë unë pe kam problem. Tani pa mua diqysh s'po këshirën videot, me kallzoni në koment. Kallzoni këtë video ga, që s'po këshirët pa mua në, në videot. E prej që pjesë. Ja. E di abi kush. Të farlofe në nxojnë e djem, të fol për fifin. Djema. E na shtrit ret. Arditi ka ro, Foti ka ro. E veç që në zjermi kena met. Ja kum lanë një GoPro për timelapse. Mundi me na po të flejt. Kështu që unë p'i thon natën e mirë edhe prit në mëngjes se nesër me ushqim, natën e mirë. Po kaloni. Kush të mos ka po brum, i birë? Në gjasë dirma. Mm. Na qu. Plot energji jena. Pa i gore kena flejt tepër mirë. Hoti po ankuhet, edhe pse ka flejt 9 orë. A në arditin, në arditin nuk jena sa ka 6 ka 7, nuk kena flejt të gjavon. Taf nuk u konë, Prime na ka marrë këgja shalteri, e që prej këto fora që na ka orë. Kena të i bo do kafe, e bina do kafe, të të mina vrak tani do buk. Këtë si biti. Lustene, nga jam pak si pusht. Pak ta vjetë, ti që i thëmë Po, Ardet? Jo, mora, të në me më po, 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 ju bebi se s'është djek, djek. E ti mos e ha specin. Po se ha specin, Po amo si, po djek si jena, si jena të e qitë specin në vua, e të kuptu. Po, në vëllë me qitë. E jo, specin e qisë në butere ti, von. Mm. Super bread. Tati, speca era të pjek, ja kena nisë me eksperimentu shumë, nuk e di ku do në na del, do më tura të orë qënina. Ha? Anën tjetër për të asfalti, po jo se kanë të orë qënina. Se, erdhe. Hati është e prej së gjukin, Na të bo vëe, me së gjë, e, speca, djek, s'pa djek, bla bla bla. Edhe kena ndë virshle, Për me na kup, si vjetë. Cooking with Arditi. Cooking with Kaja. Pas të vjen së gjuki, Qa dini ju Së gjuki djeks. Mos është pa djeksh. Cëlla. A, besha ha Altini. Ka të qenë që Altini do të me opër. jo, që marrë që marrë rrugë. Qëta? Pa marrë rrugë. Pa, që pa, që pa. Qërja fotit. Ej, shefi. Kush me na për veti, kush me na për ty? Se kush? Ju boftë mirë. Ju bof mirë o çuna. Pse me keni lanë sa në ullë? Oh no. Ta shkon të bo një kofe e madhe ka të rate për shumë. Faleminderit që e keni kqyr videon djema. Shpresoj që ju ka pëlqyer shumë. Ë shelteri neve na ka dalë super dhe jena shumë të kënaqur që ka dalë në këtë video. Edhe pse kena bo natën. Po, unë ju përshëndes e shihemi Ne ju në videot përshëndesim e të ardhshme. gjithëve. Shihemi.